Përshëndetje të dashur miq, mirë se keni ardhur në You Can Cook It. Unë jam Elona. Sot ju kam sjell një super recetë. Ju kam sjell recetën origjinale të ëmbëltoreve për tullumba. Me këtë recetë dashur miq, ju garantoj 100% sukses. Nuk ka nevojë fare t'ia thoni nga kuzhina, mund t'i bëj dhe një vajzë që është 10 vjeçë. Sepse detajet që do t'ju jap në këtë video nuk ua ka shpjeguar njëri, po të dini këto detaje, do të bëni tullumba si profesionist. E para do të ruajnë formën shumë mirë. E dyta do të jenë krokante nga jashtë, super të buta nga brenda dhe të mbushura plot lëng. Pjesa e jashtme nuk do t'ju zbutet kur, pra do t'jetë gjithmonë krokante, por nuk do t'jetë e fort në atë mënyrë që t'na thyej dhëmbët. Kur e kafshoni, ja bën kërc, por brenda është plot lëng. Më besoni që dalin super të shijshme. Nëse i provoni, më shkruani në komentet më poshtë se si ju dolën dhe a ju pëlqyen. Jam e sigurt që shumica nga ju që do t'i provoni do të më shkruani vet, sepse dalin super të shijshme. Le të fillojmë nga puna. Punën të dashur miq mund ta filloni që një ditë më parë duke përgatitur sherbetin, sepse sherbeti i tullumbave duhet të jetë super i ftohtë. Për këtë arsye ju them që ta përgatisni që në dark sherbetin, ta vendosni në frigorifer dhe t'i përgatisni nesër tullumbat. Sherbet të dashur miq do të përgatisim një sherbet të trash, pra do të përgatisim një sherbet në raportin 2:1. Nëse tullumbat i hidhnim në sherbet të holl, tullumbat me kalimin e kohës do t'ju zbuten. Do të prishen, pra nuk do të ruajnë formën. Pra unë kam përgatitur një sherbet me 4 gota sheqer dhe 2 gota ujë. I vëm në zjarr dhe do ta lëm të zjejë për 10 minuta. Pra kur fillon vlimi do ta lini 10 minuta të zjejë. Pastaj do ta kaloni në një enë tjetër që të ftohet dhe ta vini në frigorifer. Minimalisht në frigorifer duhet të rinja 4 orë që të ftohet plotësisht. Pra, nëse doni t'i përgatisni brenda ditës, sherbetin përgatiteni që në mëngjes dhe futeni në frigorifer. Tani le të përgatisim brumin. Brumin e ka shumë të thjesht me pak harç. Gota që unë përdor është gotë 200 ml, pra në total 350 ml ujë. I shtojmë një lugë gjalp, është 25 gram gjalp, gjysmë lugë kafeje krip, gjysëm lugë kafeje me limon tos, i shtojmë dhe një gjysëm lugë gjelle me sheqer dhe masën e lëm të zjej. Pasi ujë të zjej, do të shtojmë mielin. Po si që veprua me ujë, do të veprojmë dhe me mielin. Do të amasim me po të njëjtën gotë dhe gotën do të ambushim po njësoj. Pra, edhe mielin do të shtojmë një gotë të plotë dhe një gotë ku kemi një gisht mangët miel. Si që shikoni, uji filloi të zjej. Në këtë pik do t'i shtojmë mielin dhe do t'a trazojmë me një lugë druri vazhdimisht. Ky proces është pak i lodhshëm se ta lodh krahun që ta përzjesh, por ju me forcë përzjeni mirë që mos të mbeten topa mielit të papërzjera në masë. Procesi i trazimit zgjat 2-3 minuta. Si që shikoni, masa mblidhet në të dhe bëhet si një top, pra veçohet nga ena. E kalojmë në një enë në të cilën do të shtypim me lugë që të ftohet shpejt. Sepse kur t'i shtojmë vezët, masa nuk duhet të jetë nxehtë që vezët mos të gatuen gjatë trazimit. Tashmë që masa është ftohur, thyejmë vezët. 3 kokra vezë do të përdorim. Kjo masë është goxha e fortë dhe nëse do ta bëni me mikser, rrezikoni që mikseri t'ju prishet. Për këtë arsye, trazimi më ideal është me dorë. Unë me recetat e tilla kam djegur shumë mikser të dashur miq, për këtë arsye ju sugjeroj që ta bëni me dorë ose nëse keni nga i mikseri i madh me spatull, mund ta përgatisni në të. Pra, masa është ftohur, nuk është më e nxehtë, vezët do t'ja shtojmë një nga një. Do të hedhim të parën, do t'a trazojmë mirë. Kur shtojmë vezën, masa duket sikur nuk do na mblidhet, por ju mos u dorëzoni, vazhdoni dhe trazojeni me dorë mirë, ngjesheni me grusht, sikur po ngjeshni një brumë, dhe do të shikoni që masa e brumit vezën do t'a thith në të shumë mirë.
Pastrojmë dorën nga brumi dhe çdo gjë tashmë kemi gati. Ju këshilloj të dashur miq të skuqni në një tenxhere të gjerë dhe të cekët. Tullumbat duhet të zhyten në vaj, për këtë arsye vaj do të shtoni ashtu siç shtojmë për patatet. Pra, mjafton që tullumbat kur t'i shtoni në vaj të jenë të zhytura në vaj. Nëse nuk keni nga këto qeset profesionale për torta, pasta apo kremra të ndryshme, mund t'i bëni dhe thjesht me një qese guzhine, të cilës mund t'i prisni majën dhe t'i shtypni drejt. Pra, nuk është e thënë të keni formë për të përgatitur diçka të mirë. Edhe pse me një qese normale do të dalin të drejta, pra jo me atë formën me dhëmbëza, prap do të dalin shumë të mira. Dhe kemi ardhur në pikën tjetër kulmore të kësaj ëmbëlsire. Vajin të dashur miq nuk do ta nxehim, pra tullumbat do t'i shtrydhim në vaj të ftohtë. Kjo është një nga pikat që nuk ua tregon njëri kollaj, por është marifeti kryesor i tullumbave, pra vaji duhet jetë i ftohtë që tullumbat të zjejnë në vaj avash avash, pra derisa ato të zjejnë, pjesa e sipërme e jashtme do të kërcaniset dhe pjesa e brendshme në këtë mënyrë do të gatuhet, pra do të piqet mirë. Përndryshe, nëse do t'i hidhni në vaj të nxehtë, tullumbat do të fryhen për një herë, pjesa e jashtme do të nxihet, pra pjesa e jashtme do të kërcaniset shpejt dhe pjesa e brendshme do të mbetet si brumë. Ky lloj brumi këtë proces kërkon të dashur miq. Pra, siç e shikoni, i kam shtrydhur të gjitha dhe pastaj e kam ndezur sobën. Mos keni hiç merak, nuk do të thithin hiç vaj. Ju garantoj 100% për këtë. Pasi e ndezim sobën, do ta lëm në zjarr mesatar dhe nuk do t'i prekim hiç derisa tullumbat të ngrihen në sipërfaqen e vajit. Ndërkohë këtu po ju tregoj dhe sherbetin. Sherbetin nuk e kam nxjerr nga frigoriferi gjatë kohës që un po përgatis tullumbat. Sherbeti do të rrinë në frigorifer gjatë gjithë kohës. Do ta nxjerrim vetëm kur ne tullumbat i nxjerrim nga vaji. Siç e shikoni, sherbeti është goxha i trash, është bërë si mjalt. Në këtë pikë të videos po ju lë një fragment me zërin original përpara kamerës. Si që shikoni, po fillon të vloj, do me thëm vaj, dhe tullumbat janë akoma nën si përfaqen e vajt. Kur të ngrihen për sipër, pra që t'jen për të bleta, atër do fillon t'i prekim, t'i trazojmë. Për momentin nuk do t'i trazojmë, që do i prekim hiq. Në fakt do t'ishte shumë më thjesht që t'i interpretoja direkt, por për faktin që fëmijët i kam të vegjel, bëjnë goxha zhurmë rreth e qark, dhe unë që orientohem se çfarë do them, prandaj për këtë arsye regjistroj zërin më vonë, pasi i kam regjistruar pamjet. Procesi i skuqjes të dashur miq pothuajse zgjat 20 deri në 30 minuta sepse piqen avash avash. Siç u thash, zjarrin do ta lini gjithmonë në zjarr të mesëm, jo në zjarr të lartë, do të gatuhen avash avash derisa të marrin ngjyrën që ju pëlqen. Unë pjesën e parë e kam hequr pak më përpara, pra e kam lënë në ngjyrë si në të artë, kurse pjesën e dytë e kam bërë pak më të kuqe, sepse im shoq, që kur u gatua pjesa e parë, këta filluan t'i hanin, kuptohet, më tha që t'i bësh më të kuqe, sepse ato të versionit të lokaleve janë më të kuqërremta. Për këtë arsye, pjesën e dytë e kam bërë pak më të kuqërremt. Pra i heqim nga vaj dhe i hedhim direkt në sherbetin që është i ftohtë. Kini kujdes lugën që kemi futur në vaj, pra lugën me të cilën rrethullojmë dhe heqim nga vaj tullumbat, mos ta fusni në sherbet, sepse po e futet në sherbet, pastaj vaj do të kërcas. Në sherbet të dashur miq, unë i kam lënë vetëm 7 minuta dhe pastaj kam kaluar në enën ku do t'i servirni. Të dashur miq, për pjesën e dytë të brumit, do të keni parasysh që do ta lini vajin të ftohet plotësisht. Pra vaji nuk duhet të jetë as i vakët, por duhet të jetë i ftohtë. Pra nëse do ta hidhni pjesën e dytë në vaj të nxehtë, do të bëni gabimin më të madh. Keni kujdes. Pra sherbetin e mbetur
hiqeni dhe vendoseni në frigorifer kurse vajin lëreni të ftohet. Por kini parasysh që ta përgatisni pjesën e dytë pas një gjysëmore ose 40 minutash, që vaji të jetë ftohur mirë. Unë nga që i kam gatuar në dark, pjesën e dytë madje e kam futur në frigorifer dhe e kam gatuar të nesërmen në mëngjes. Pra nëse keni ndonjë ditë misafir dhe doni që ta përgatisni më përpara këtë ëmbëlsirë edhe brumin, edhe sherbetin mund t'i përgatisni shumë mirë që në dark dhe t'i vendosni në frigorifer. Të nesërmen në mëngjes i skuqni. Për respekt të punës dhe mundit, për respekt të asaj që unë ua tregoj çdo detaj, çdo hollësi që ju t'i gatuani sa më mirë, mos harroni t'i jepni një like, të lini një zemër apo një lule në koment dhe ta ndani me miqtë tuaj. Ja pra dhe siç duket, janë super krokante nga jashtë, e kanë thithur sherbetin shumë mirë, janë mbushur me sherbet nga brenda dhe janë super të shijshme të dashur miq. Duhet patjetër që këtë recetë ta provoni sepse është një recetë shumë e thjeshtë, një recetë ku kam thënë të gjitha detajet dhe jam e sigurt që do t'i bëni më së miri. Era e mirë kuzhinës dhe harmonia me njëri tjetrin mos qoftë kurrë mangët në shtëpitë tuaja. Gjithë të mirat dhe mirë dëgjofshim.